I shkon jemi gjithë po ato në tralla në pej. Sa? Shumë ka pak binak që tash, se pi bojnë ka një fmi, si pi din që i kanë dy, s'pi bojnë hiç. Apo? Po, se problema me binesh, shumë problem. Pse? Valla, kjo ka gabim se me ty se kohëve të fundit binesh më shumë po lindin, apo din se to si janë fertilizimet artificiale që janë, i pa, lindi 3, lindi 2, nuk po ka një mua, apo din. Tete. Kete turki i boni 3, 4 i boni 5, Me shumicë. me shumicë. Ma pak shpenzime, ma pak- Po ma të rrallë binja këta, shumë në kontroll ta, edhe rrallë i ki gjeta, para të arsye, Me këshyrë në Gjakov, mos ka farbinake. Ta Facebook qesë rim në kontakt. Të dyja. Dy copa. Kërkojmë binjake me çmim të vjetër. Po, qysh me çmim vjetër. Ma lirë dhe me. Aha, ma lirë, po. Se që shkujtove me moshë vjetër nuk thash. A vazhdojmë? Pyetja 8, Berat. Po. Bravo Berati dhe Blerimi janë të mirë shumë. Faleminderit. Një gabim. Cili personalitet nuk ka bartur mustaqe? Charles Bronsoni, Gamal Abdel Nasser, Charles de Gaulle apo Ray Charlesi? Ray Charlesi është në nde, por Ray Charlesi ka bajt mysteqe kur kon më i ri. Po. O fotografia që ekziston. Po, ka fumi? Charles Bronsoni ka fundi s'ka bajt, po veç ta përmirësoj këtu. Charles Bronsoni ka bajt. Charles de Gaulle i Francës Kush ka është Charles de bajt. Gaulle? Charles de Gaulle është presidenti i Francës, njëkohësisht e ka edhe aeroporti i Parisit që aty ka matëru. Gamal Sa- Abdel Nasseri ka i bajt. kujt është? drejti. Naseri, Naseri kuj? Nasseri është i Marokos, Maroko. Jo. Gamal Abdel Nasser. Po para Sadatit është. Kur ka vdek Naseri, or Sadati. Sadati, I kuja? Nasseri është i Marokos. Nëse Jo. ki për princ Nasseri. Egjiptit. Aha, po është për Naseri ka qenë president kur u bë lufta izraelito egjiptiane, Siri unë dhe- kujtofta për princ Nasserin. Jo, jo, Abdel Gamal Nasser, Abdel princ Nasser. Abdel Nasser. Ka mustaqe. Dhe thuni që Ray Charlesi Ray Charlesi ka pas, po tëna kur Tash. vi në rrjedhat muzikës edhe mediave edhe të zbavitjes nuk ka pas. edhe në ndë. Po, në ndë. E sakt. Bravo. Pyetja nëm. Po më ditë, unë, po më ditë, po po të do ty. Po ky s'po fol Blerimi. Ditë më kës fol. Cili kombinim vendi mbajtjes së lojrave olimpike verore vit nuk është i sakt. Spanjë 1992, SHBA 1984, Korea e Jugut 1988, Australi 1996. Cila është gabim? Gabim. Spanja 92 Barcelona, Bravo. Korea e Jugut 88 Seul, Bravo. Australi 96 Sydney, SHBA 1984, Los Angeles në ballë 84-ën, atëherë Sydney, Australi në D, këtë në D na pas keqi. Gabim po thu që në Australi Spanja 92 në Barcelona. po. Korea e Jugut, Logjike Korea- me ta përzin, Ah, Korea e Korea e Jugut, Jugut, po. jo vereu. 88. Mhm. Korea e Veriut është kjo Korea komuniste që i mujtën 7-0. pra. Po që të këqit. Çka bojnë aty? Jugut, Seul, i mujtën Spanja që i mujtën. Po. Kjo, Portugalia 7-0. Mirë ju ka bo. Barcelona 92-ën. Po, Barcelona. Freddie Logjike, Mercury e po. konga Barcelona, e mban Po. me. Po, me këngë ka kënduar këngë? Kabare. Montserrat Caballé. Caballé, po. Bravo. Korea e Jugut. E logjike pak si pi presionit madh e pi ndryshimit edhe pi nxehtësisë. pak Logjike, temperaturës. në Sydney, kur e mbajnë lojrat olimpike? Qa ashtu vete, nëse më mund zero janë zete jo kësi. Jo, dhe 84 në Los Angeles. Bravo. Korea e Jugut Seul 88, Po? Australi 96. Apo provojmë 96. Cila gabim? Gabim është Australi, Sydney. Ku janë majt 96-in? 1996 në mbajt në Atalanta. E bravo. Hajde E vazhdo. sakt. Georgia. Ky s'dem për sport. S'merret vesh për Alo, asnjë lojë futboll s'e ka pa numër të vetin. Se? Bineq, Kur Different këshyr ti futboll, karaktere. ky shka këshyr atë ekipin tjetër, a? Ky kështu që si seria, që si gymishpa, që si... I dashurum. I ka pa ma herët tu, i ka pa në internet krej. Nështë e ka pa lojnë atë ma herët, ky, që ato që pi këshyr ti Që qëtash. ato live i këqyrër ma herët, i këqyrër përpara, vetëm. E kom linkun edhe i kqyri. 5 minuta ma herët, ky gjithmonë. A besoj që të kanë lënë seriat mas, as i përgjigjes e dite. Po duhet me dalë nesër Po, ky me ka primatin çikën e vet me me bo malla. ma bet për seria. A, Se shka me e bojtë të dërgju. Jo, E mare. pa ve qysh e vrajtën atë, qysh e gjytën. Çka me fol tjetër me to? Qysh e shka me fol? Nuk ki nevojë me fort me fol? Çka me bo? Kallzom. Vazhdojmë me pyetjen tjetër, a? A vazhdojmë Blerim? Po. Pyetja tjetër, Që Peja sot në s'thiret, quiz, a? bravo! Në stemën e cilit qytet kosovar gjendet figura Amit Sokolit? Pra, Gjilanit, Prizrenit, Kaçanikut, Frejzajt, ta këshyrim sa bedin Peja për qytetet tjera. Okej. Prizreni ka logo që i bëdoj me ndru, aty s'ka hiç me Sokoli. Gjilani ka një me Photoshop, një e ka Blerim? Nuk ka lidhje. Kaçanikët, më duket, a? Se Blerim? Ferizajt, Ferizajt të këto emblema. Jo, që për Blerim. Mundem me eliminu në kena zgjedhë. Berat, a mund është veç pak mi rrotullu Blerimin kështu për ka kamera? Po. Berat, karrike. Mira. Po. Qashtu. Për kamerë edhe të qaja qika. Në stemën e cilit qytet kosovar gjendet figura Mic Sokolit. I kemi edhe tre xhoker. Berat, nëse... Unë i kam keq të logo se punoj me dizajn grafik. Po, me në vetë, për shembull, Klinës, kallzoj, e kanë ato i varen. Gjakova e keni që të juve që e përdorni. Me s'ta i përdor Po, këto, se na po, vi për kuizet tjera, për qytetet tjera. Po. Prizreni, Ferizaj, Gjilani, nuk Qa po kam di. vetë pindimave? Eliminojmë një. Kaçanikit nuk e kom pa unë këtë logon, apo din. Mus më ka ndollë, zia kanë Muj mi ndru komplet pyetjen, Berat. A bën me ndru pyet? Jo, jo, ka dale më njerë, ka dale, ka dale. Edhe muj mi vetë pejont. Pejon? Hajde vëlla, pja besoj. Jo, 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 pe eliminojmë një, pe eliminojmë një zgjedhjen, a? Po? Ta na ma sigur. Aha, okej. Opet bjen Ferizaj me Kaçanikin edhe opet jenë dyshim. Cilën e zgjidh asnjërin e nis. A bën me kalu pyetjen? Tash nëse kalojmë këtë pyetje, a vin taj tempo i pyetjeve më të vështira? Po, shkam Po, a? të rri. Aha. Se s'ti provoni fatin Berat që këtu edhe mi ruj xhokerat për ma vonë edhe me fitu ma shumë. Më me fat ma desht, kjo po as punë ma mirë. Pse bre? Gjilani, se ka Gjilani. Pse? S'ka si s'do. Berat, pse si ki punë të mirë? S'u lidhen, a dhe, jo lufta, jo këto. Mos ti fell se bosh vaj, thonë. Ai gara ka bon. Hajgara, hajgara, kuptohet. Ferizaj- Bravo, bravo. Ferizaj ka të stemin si të në hymje, e ka që të? Cilë, nuk ka i mbol. Pa unë kisha shku me C, Kaçanikin, s'po di, mendimi jemi. Merre ti vendimin një herë. Ose ndro pyetjen. Vendimi joti, e bën ç'a dush. A neve që ish dek, aja Gylteni, a ka Gylten, nashta naj artisti se ka qarë pa pas emin Gyltenin në gymysh këty. Mehmet ka shumë. Shka ka aty? Mehmeta. Mehmet Kosova? E ki pa fëmijët kur folin, zonin e burrit që kanë, si ja dublimi. Gjallë vetë fëmija fol. Qysh fol fëmija? Abla, ne zoni burrit, sinkronizimi. Dhe merre pyetjen Hajde, përgjigja deri, jote. Nuk e di sinqerisht A, be, unë C, nëse dy. potencona që tu në C, thëm C, se se kom pa logon e Kaçanikit. Po Nëse mirë, që da. kupim që pyetje e provojmë. Kur gjë s'bohet, nuk i fitoni 60 euro, kalojmë pyetjen e 11. Aha. Ata provojmë fatin. Në C, Kaçanik, ju. C, Kaçanikut. E provojmë Kaçanikut, na dele Ferizaj. Gabimi i dytë. Pyetja 11, Berat. Berat. Po, po. Po, për Berat se peja po pret për jush. Kryeqyteti i cilit shtet u emërtua sipas një kryeministri britanik. Atëherë shkojmë. Gambis, Australis, Kanadës, Zelandës Re, Gambis. Ottawa, sa. Ottawa nuk ka, Sydney nuk ka, Kush është Wellingtoni nuk kryeqyteti i ka. Australisë? Wellingtoni, mbi emrin Kryeqyteti i Australisë, Canberra, fal. Ottawa nuk ka. Zeland, Wellington. Wellington, po veç edhe Gambis. Dhe Ganes, Accra, Gambis, Gaboni. Po. Veç pak shkoj me Gabonin. Gambis. Mund të të edhe Gambis. Zelandës, sa Wellingtoni. Wellington, po. O, mbi emrin britanik, kryeministër Wellington, ka pas Britanisë. Kryeministër, Po, po, potencohet vitit dhe që problemi, ja. Se e vi me kohën, s'mu në kohën Po kam ka, mera di, ka që si bre, në Gambis janë do që si mbreta. Banjula është kryeqyteti i Gambis. Gambis, Banjulla. Okej, tash. Banjulla mbi emrin nuk ka, Wellingtoni Duka me kohën i- definitivisht, ha. Hm? Duka i I Gambis. A, B, C, D.